duhet jemi pak gentleman me që ka ndodhur disa gjëra në lidhje me femrat periudhën e kaluar. Femrave duhet të kërkojmë ndjesë te kur kemi të drejtë. Respekti im është, unë ditë kërkojmë ndjesë për këdo, dhe aq më tepër për femrat, sepse në rinin time, të gjitha femrat që më janë marrëfuar mua, kur kisha dhe kaçurelat, po kur kisha dhe parat, kanë pirë më shumë ujë, kanë pirë më shumë whisky ose pije të mira sesa ujë. Faleminderit.